Zona e krujës ditët e fundit vion të jetë në qëndër të operacioneve që ka ndërmarë policia shtetit në luftën kundër kultivimit të bimëve narkotike. Për shkakt të terenit kodrinor dhe malor në zonat të ndryshmet e izoluara, kontrolet e kryera nga eri kanë zbuluar parcelat të shumë të atë me bimë narkotike. Burimet policore zyrtare në Durrës bëjnë të ditur se në zonën e Cullis janë zbuluar edhe më shumë se 500 rrënjë të tjera bim narkotike e llojit kanabis sativa. Por pavarësisht se kjo operacion ka disa ditë që zgjat, duke mbuluar një zonë të tërë kodrinore, nuk është arritur të ndalohet asnjë prej personave përgjegjës për, për mbjelljen e parcelave të zbuluara. 3 ditë më parë, territoria e policisë së shtetit në qarkun e Durrësit ndërmori një operacion të gjerë, operacion ky i koduar Cullia. Kontrollet u përqendruan në afërsitë të fshatit Ranc, ku konstatuan 76 në 6 parcela të mbjela me red 2600 rëjmë bim narkotike, e cila ishte rritur dhe në lartësin 150 cm. Bërimet zhurtare policore bëjnë të ditur se pas marisë së mostrave si provë materiale, bimat narkotike u azjesuan me antët djegjes, por zjerimi i zonës e kontrolit ka si e zbulimin e të tira si përfaqeve të mbjela me bim narkotike. Numëri rëjmëve të azjesuare ka shkuar në më shumë se 3.000, por uniformat blu ka nasur në vërstyrsisa i përket identifikimit autorve të kë Parcelat me bimë narkotike janë gjetur me zonave kondrinore të cilat nuk janë në pronsi të banorve të zonës. Në të mënyrë në munges të kushteve të flagrancës, bimët narkotike të azjesuara kanë betur pa pronar. Me gjitha të burime zyrtare të eksojnë se punojnësit e komisariatit të policisë së shtetit në krujë, vazhdojnë punën për dokumentimin e plotë të kësajve për penale dhe për identifikimi dhe kapjen autorve për gjegjes për kultivimin e bimëve narkotike.